Kryeministri Edi Rama ka përshëndetur rinovimin e marrëveshjes për kalimin e grurit nga portet ukrainase përmes detit të zi për 2 muaj të tjerë. Përsëris urimet e mia presidentit Recep Tayyip Erdogan për rolin e tij kyç në këtë çështje ka deklaruar Rama në Twitter. Ai ka theksuar se garantimi furnizimit të pandërprerë me grur në tregjet botërore ka një rëndësi kritike për të siguruar ushqimin për mbar botën. Zgjatja e marrëveshjes u njoftua nga vetë presidenti Erdogan ditët e fundit.